Punimet infrastrukturore në sheshin Recep Mala e Nuhi Berisha janë në fazën përfundimtare të kompletimit. Drejtori i shërbimeve publike Naser Korça thotë se progresi i punës po vazhdon me dinamizëm sipas planit dhe se ky projekt pritet të finalizohet brenda 30 ditëve. Drejtori Korça njofton se pjesa e punimeve nëntokësore është përfunduar, mbetet të përfundohet vendosja e pllakave të granitit. Punimet kanë arritë dikon në masën mbi 70% të realizimit punimeve sipas planit dinamik. Tashmë janë kryer shumica e punimeve, ashtu prit edhe pjesa tjetër e granitit që ka me u vendos. Do të thonë gjitha infrastruktura nëntokësore është rregulluar, ndriçimi është rregulluar, gjitha punë tjera janë kryer përveç granitit, i cili po merr kohë për me u furnizu, po me gjatë të ne kemë informata se sa ju ka arritë sasia tjetër e granitit dhe do të vazhdoj deri në përfundim të projektit që po besojmë rana 30 ditëve ka më kryt gjete. E sa i përket ankesave të mundshme në lidhje me kualitetin e punimeve që është bërë në shesh, Korça thotë se nuk kam pranuar ndonjë të tillë dhe se cilësia e pllakave të granitit dhe e punës në përgjithësi sipas tij është sipas planit dhe marrëveshjes me kompaninë Globi M, e cila kishte fituar tenderin për këtë projekt. Projekt ky i cili kap shifrën prej 360.000 eurove. E tërë projekti është në vlerën 360.000 euro. Deri tash ju ka bërë një pagesë rreth 150.000 euro për punë që janë kryer. Do të thonë ka mbetë vetëm shtresa pjesa tjetër e granitit që ka më kur përfundon normalisht bëhet pranimi teknik. Kyçyret është punuesi pas projektit edhe kur bëhet pranimi teknik paguhet pjesa tjetër. Korça theksoj se projekti i lumit Mirusha është ndër projektet madhore në komunën e Gjilanit, i cili është para partë të përfundoj për 150 ditë.